Emocionuar jam. Gjithmonë e emocionuar. Në të tillë mënyrë kishte përshkruar skenën në vitin 2010 për 70 vjetorin e saj të lindjes, Vaçe Zeta. Ikona e muzikës së lehtë shqiptare sot nuk është më. Ajo u nda nga jeta në orët e para të kësaj tente, në Zvicër, aty ku jetonte prej vitesh me familjen e saj, e kishte kohë që luftonte me sëmundjen. Agim Krajka, njeriu që kompozoi dy nga këngët kult të Vaçës, Lemza dhe Djaloshi dhe Shiu, tregon se si artistët u njohën dhe krijuan notat e famshme. Dhe unë kam pas fatin tim shoku saj, shoqëllës i saj, më vonë dirigenti saj, ku punonte në ansambël. Po, ka qenë një mikeshe ime, shpirtërore artistike. Me Faret Elaze, një tjetër emër i njohur i muzikës shqiptare, e ka nisur karrierën e saj pikërisht me Vaçe Zelën. Kur ishte 18 vjeç, në vitin 1979 të dyja, kanë interpretuar këngën fituese të atij viti në festival Shoqet Ilegale. Kur shaft Vaçën, e ftoft, ata durt akull, mas i më dha dorën, me Faret e kujdes, për qëndrohu, ke emocione, a unë meta, po kam, mi për kur e pash Vaçën të u dridhë. Ata durt akull, edhe nuk dzet e vend, përce, shkote e sa nej, sak nej. Thash pak, ur kja, ka ka që emocione. Unë që bëhet, ne në rrethin ton të ngushtë në Shkodër e që unë mina e Shqipërisë. Por më shumë se sa një humbje për komunitetin e artistëve, ikja në moshën 74 vjeçare e Vaçe Zelës është e tillë për të gjithë ne shqiptarët. Ju më kohë të gjithë që prej orëve të para të mëngjesit kanë postuar njëri pas tjetrit në rrjetet sociale këngë dhe video të këngëtares ndër vite, duke shndruar Facebookun në vendin modern të omazheve. Vaçe Zela lindi në Lushnjë dhe titullin Deri i Kombit është plotësisht mishërimi i asaj, çka gruaja me kitar përfaqëson për vendin tonë.